Në faktë, një nga qështit për cilat është diskutuar më te për sidomos në momentin që është mara i vendim, ka të bëjmë me ndryshimet që pëson një person në momentin që humbet pik në patenton e ti. Dicka për cilën pikpytet janë të mëdha dhe se qëfar ndodhë në vim pas kësaj. Po, kemi një më shtërngim, një ashpërsim të qëllim të, si më thënë, masave të, si më thënë, për ta vërshisuar në maksimum, këthimin e, e këti kontingenti të këtyre drejtuzet mjetëve, që ne i konsiderojmë të rezikshëm, që janë përsëritës, që janë, e, si me thënë, rezikojnë jetën e tyre, po të pasajgjerve tyre, po dhe të tretve në rrugë, të cilët janë agresivë, cilët janë, si me thënë, në e, gjdo aspekt, një subjekt i, i pa dëshuruar në timon. Pra, vëshqisohet rruga e këthimit tyre në automjet në timon, në mm -hmm. maksimumin e mundshëm, duke e, e, e pasuruar atë që ka qenë derivon kalvari i tyre për të rimar lejë dretimin me më shumë ndalesa. Një nga këto dhe më kryesorët është këthimi nga e para tërësisht në autoshkollë. Pra, gjdo njëri që humë pikët e patentës për shkeljet për sëriturat të rënda, sepse ka një numë shkeljet që, jo shkelje, jo po që të bëjnë të humë për shpikë, jo gjdo shkelje, jo gjdo kundravajtje të bëjnë të humë për shpikë, po disa për kundravajtje për që të bëjnë të humë për janë gjithmonë të rënda, janë, janë, janë pra të... Kële të konsideronë e si më të rënda, të se... Po kuptohet që konsumimi i pra kap ah, okay, në Instagram për, për shkelet më të rënda që që bëhen pra pra janë disa nene në janë disa ato që cilën humbin e pikëve në patent. Që cilën humbin e Pra duhet të kemi kujdes, të gjithë drejtuesit e mjetëve të kenë shumë kujdes që në rast se humbin pikë, në rast se e bëjnë këtë mënyrë përsëritur do humbin gjithë pikët e patentës. Kontrolli pikëve të patentës është i Albania në llogarinë tonë në Elbenia në si më thën tek pjesa e kontrollit të pikëve të okay. drejtimit dhe shikon se ku jemi pikët ata që janë korekt kanë rikuperim dhe shtes pikësh, kanë bonus dhe e 26 pikë, ata që i humbin i shojnë ato në zbritje. Mm -hmm. Kur arinë në fundit, do të keni shumë kujdes, sepse do të këtheni nga e para në autoshkollë, auto që do të thotë registrim, pages, Purse tarif, uh -huh. ko, janë rreth 2 avko që janë vetë për pjesën e ri edukimit, dhe pas e keni një procedurë e cila në A, 30... A, pra nuk është një sojë si në momentin e një... parë që mërë patentë, ndryshan, ka një, një fazë rjedukimit? Ka një fazë rjedukimit, okay. ka ju thashtë do shkosht për të mësuar nga e parë normat e sieljes, okay. të cilat janë të përgatitura uh, posa qërish për këto shkele që shaktojnë mm -hmm. numërën e pikëve të patentës,